Se thoni që kuksianët kanë ikur të gjithë në Londër. Ja ku e keni kuksian mes Shangait. Kuksiani i parë në Kinë, besoj. Kuksian i parë në Kinë? Kinë, po. Mos vër bast asnjëherë se nuk i dihet. Ku kam ardhur unë 2012, kam qenë i pari edhe tash jam i parë. 2012-ën ka. 2012 kam marrë për e parë. 2012-ën. Po 2012 vizita e parë. po di e gjuhë? Jo, s'kam ditë as kinesja, as anglisht. Po si flisje? Me shenja gishtë këtu, atje. Erdhi nga Kuksi, as anglisht, as kinesçe, me shenja gishtash dhe tani ke 13 vjet në Kinë, ë? 13 vjet në Kinë, tash i dim anglisht, dim kinesë, si shkruhet, si lexohet, Me ça merresh? me import eksport. Si është Kina? Kina është shumë e mirë. Si paguhet në Kinë, veç karta e kreditit që të çmendin të gjithë pyesin, ke Alipay apo jo? Tani unë se marr vesh çfarë është Alipay. Alipay është një aplikacion kinez që merret me pjesën e sistemit pagesës, që ka tre lloj opsionesh. Si paguhet? Paguhet me shenjë dore, Vetëm që me skanohet dorën. Dora, po. Po, Paguhet me skanim fytyre, ka edhe një skanim smart. skanimi smile. Do të thënë ti edhe po mos kesh me vete celularin dhe mos kesh me vete As kartën, portofolin, as kartën, as telefonin, s'ka asnjë vetëm i problem. qesh kamerës dhe paguan? Po. Jo, se paguajtëm duket. As... Ka Shanghai.